Vampiri i detit që po poshton Adriatikun. Lampri është një peshk i çuditshëm që kryesisht jeton nëpër ujërat e ëmbla, por kohët e fundit ka dyndur Adriatikun. Të gjithë e quajnë vampiri i detit, ose më mirë vampiri, etimologji e cila vjen nga gjuha shqipe. Nuk e di nëse në shqip quhet peshku llamba, por megjithatë i ngjason një ngjale. Kësaj specieje nuk i pëlqen shumë uji i kripur, dhe pyetja ime është se çfarë po kërkon në ujrat e Adriatikut, ose më mirë çfarë po ndodh që duket sikur speciet po çmenden. Sipas studimeve shkencore, vampiri i detit duhet të jetë shfaqur në tokë rreth 500 milion vite më parë, por sipas besimeve popullore ishte ky ekzemplari i parë që u transformua në gjarpër e mandej pushtoi tokën. Në fakt, çuditërisht, trupi i këtij ekzemplari ngjanson shumë me atë të gjarprit, dhe studiuesit janë të bindur se struktura e kësaj specieje, në krahasim me speciet e tjera, ka mbetur pothuajse e njëjtë që kur është shfaqur miliona vite më parë. Vampiri i ujrave ka 4 sy dhe ka një gojë vërtet të frikshme, me 8 deri në 12 dhëmb për çdo rresht. Pra gjithsej ka nga 100 deri në 150 dhëmb. Tjetra është se ka 14 gusha për frymarrje, pra jo 2 si peshqit. Vampiri i ujrave ushqehet pothuajse ekskluzivisht me gjak. Ai surmon çdo peshk, balen apo delfin. Gjahu mund edhe të ngordh nëse nuk shkul nga trupi i tij vampirin, sepse ai mund t'i thithë dhe të gjithë gjakun. Dikur për të pasurit ka qenë jashtëzakonisht i çmuar si ushqim. Në fakt, tregohet se mbreti Henry i parë i Anglisë vdiq në Rouen në vitin 1135 për shkak sepse pikërisht hëngri shumë prej mishit të vampirit të ujrave. Sipas administratës kombëtare të oqeanit, popullësia e kësaj specieje është rritur shumë vitet e fundit, dhe ajo që ka shqetësuar shumë studiuesit është fakti se çuditërisht ka filluar të sulmojë edhe njerëzit.